Umblodhën qysh para lindjes së diellit për të zënë vend në xhamin e madhe të Prishtinës. Xhemati rreth orës 4:15 minuta nisi ta falë sabahun. Më pas, dëgjuan edhe ligjërata. E në orën 5:30 u falë edhe namazi i Bajramit. Ndonë se i thonë gjami e madhe, ky objekt fetar doli të jetë i vogël për të pranuar të gjithë besimtarët. Një numër i konsiderueshëm i tyre e kryen këtë ritual në oborrin e gjamis e edhe në rrugë. Porosit për të gjithë besimtarët musliman nga aty i dha myftiu i Kosovës Naim Tërnava. Fillimisht, ai pati një kërkes. Kërkojnë nga jubull dhe zërë motra që të largohenin nga gjithë punë e ditë. Të shtrini dorën e pajtimit me njëri tjetrin, të ndihmoni njëri tjetrin në bashkareshtë për kujtesemi për të vartërit. Ai porositi që vërtytet e njerëzimit të shfrytëzohen për të mira. Muhamedi alayhiselam mësoi botën se vendi, gjuha, raca janë virtyte të cilat i ka falur Allahu xhaleshanu. Dhe këto virtyte duhet shfrytëzuar për afrimin e njerëzve mes vete, e jo për përçarje e luftra. E besimtarët kanë veç një dëshirë në këtë ditë. Inshallah e presët se ma mirë, se. E inshallah bohët se ma mirë, sa ma përpore, se ma ruë. E ishtë deputeti i kuvendit të Kosovës Gzim Kelmendi, tha se mirësia e kësaj feste duhet të vazhdoj edhe pasaj. Urojmë që këtë fest të solidarizohemi gjithë me njëni tjetrin, të ndihmojmë njëni tjetrin dhe të zbusim sa do paka dalimi social që i kësë ndërmjet qytetarëve tonë, që ndihmojmë ata që kanë mësë shumë ti nevoj. Këtë ditë shumë persona e shfrytëzuan edhe të kërkojnë lëmosh. E dikush nga xhamati për këtë shkas kritikoj institucionet. Këta gjinja duhet këta, veç po këshyrim për vetin, po këshyrim për të vërtit, që ajo zolash. Pas faljes e namazit të Bajramit, xhamati uruan festën njëri tjetrit dhe shkuan për të kremtuar me familjarët e tyre. Me pas, fitër Bajramit.